Polici të rrugores i hedhin erë makinën dhe 2 granata në oborrin e shtëpisë. Një polici rrugores është sulmuar gjatë mesnatës, duke i djegur makinën në oborrin e shtëpisë dhe duke i hedhur 2 granata dore. Policia ka bërë me dije se polici është Agron Voga, 60 vjeç nga Fushkruja. 60 vjeç nga Fushkruja, i cili është punonjës i policisë rrugore në Tiranë. Policia ka thënë se rreth orës 23:45 salla operative është njoftuar se në fshatin Halil Fushkruj është djegur automjeti tip Audi 80 në pronësi të këtij shtetasi. Përveç makinës së djegur në oborrin e shtëpisë së 60 vjeçarit, janë gjetur dhe 2 granata dore. Ende nuk dihet se kush janë autorët e këtij sulmi ndaj policit. Nuk ka të lënduar nga ngjarja, por ka vetëm dëme materiale. I'm mesmerized by these lines. I'm so high, I'm mesmerized by these lines. I'm so high,